Ata zot mërzita shumë. Shumë mërzita. Për që ta thmi se apër të shka natë mëjtë të kam gojnë, gojnë për thmi, po edhe më të vërtë edhe i duhe për të vetë. Pamjet që ne do t'ju japin janë shumë prekse. Do shohim lëdë babës, mërzit nanës. Është një situatë rëndqese. Familja 8 antarëshe e Hajdin Selimit jeton në një kasoll e cila edhe në ditë do të bjen ketë. Edhe ajo nuk është e tyne. Para disa dite vjen një vllai jon nga Shkupi, familja e Haxhi Azemit. Edhe më thonë Halil, kem me ta dhonë një banesë 108 metër katror, e ti jepja kujdush. E ne kemi zgjedhë këtë rast më të prekshëm për me gëzu me këtë banesë. Familjen e Haxhi Azemit Zoti e shpërbleft. E ne po jepim këto pamje edhe po ja jepim qelsat me lajmin se ata po bojnë me banesë, ba mirë Zoti kur mos i hub. Shini, haje shi, si, haje, shi, haje, shi. Hajdin Selimi, veti 8, pamjet se ku jeton kjo familje 8 antarëshe, me gjithë historinë të cilën do të na rrëfen vetë Hajdini, po ju jepim juve me këto fjalë. Përshëndetje Hajdin. Përshëndetje. A mund është më na fol pak për jetën tonë? Këllohën e qëtët më djetë të që të shpi, kjo është një rrumit. E ka blek të dikush, pas me banesës, di për çka ka blek të Allah e lenë. Mas shumë të dejnë pra në dhejrë, do të nëshlu në shpindu. Dhejrës gjithë sy të nëshlu. Se komuna të ashtoj jep leje këtu për ndërtem, na do të nëshlu, do të në në rrugë. Unë të të ndarë jam, që gjare kam, i ka 4.000, ka gruen, veç i gjashtën me që të plak jam. Këtu, 8 antarë jemi veç, e këto e vëlloj kam smutë, kemi bo operacion dhe mitër kanterën e ka pas, nuk ka pas pas, tash pe i gjyksit, pa më kanë, vëlloj dhe vetë që jam mirë për tension, të vetë që jam mirë veç. Ta na, për kretë, që të halën në regull, është veç, me shpijit, për shpijikin pun të keqë. Na unë e pi po ka kalën zoti, për në animojnë ka pak. Edhe na me të paketa, me të hekrën, që aty të kontë të bërdogu, që të porku dalë e rri. Mledh paketat aty, e për në animojnë ka pak. Sa është vështirë për ty si një prind, për me dalë me më ledhë në kam të bëllë? Bolstira, pa ta zote, s'po kisha me po. Nuk kisha po. Imi rritë në jetima, a jetimi ma sa pëzis për pajke kur. Baba më ka dhek i ri, më koni këmës 12 ku më ka dhek baba. Këmës dhatë një mrapa, më ka du me nga që të kamas. Bazë këmë pas kur qëfar bazës në më kalone baba. Apo dhe. Më dhe që i ri, edhe i 35 vjeqarë dhek, unë e 12 i këmë pas. Kjertë vësër për të më një vlasën që po bënë vetës, e qështu të bëra vësë, po që vërpjetë. Në erë më brejnë më konë të tje, mas më bavë të shune unë në shpi, që i bajë së marke para të heshë, këmë në 5 vjetë vaj, para luftë. Mas luftë, krisi luftë ata në erdhëm që tu, që po bënë në më djetë që tu, që shpi që tu tje. E që vërdoj edhe kjo u shkatru katastrofës. Pasha zotën, lemru do farë, sekte do farë shfabë, pu bua shfabët po dhujnë. Lëtë, s'po guzës me i ka shumë, pa që vatë në dhaj, që po që të në patru me të shrupu, me darë zotit, me po të gjithë, pa s'po mujnë me fjetë mija. Pasha zotën, ka ta se dhe ta shë mos të gjithë dhoma,
djallin edhe qikën e kem na pleç të. Kë me 10.000 janë vëlla shumë punë këtë që kem për shtëpi. Me hangër me pi ka dash zoti, po kem ka pak. Se kur qatë jetë e mirë nuk e kem, po pe dalëm të qysh. Allah për shtëpi kem punë të kesë. Amani me se kime bo shtëpi në herë. Po Allah unë nuk moj më të kurë, se s'unë e bëj. Po inshallah do zoti na shtanaj kush, inshallah do zoti lajmërohet na shtanaj kush. A çka mene në herë hajdën se nesër nuk jam unë kupelon djalin. Wallahi po. Ata zot mërcita çon. Shumë mërcita. Për që ta thmi të apër të shka natë mërajtë të kam gojnë e fort. Gojnë për thmi po, edhe më drejtë fort edhe I duhe për të vetë. Të kam doha majë, jetimin nuk qëtë të kërët. Jetimin nuk rritë type dhe dhja të vetë. Shdi. Edhe shkon të mos më martu heqën. Mos më kryu familje me ne qatë. Nuk e di e kom marrë edhe këto në qafe, e kom ytë, da e këta fëmije, më zë vetës. Këtë shkofi jam. Nuk di. Nuk di, veç që shoka do zotit dhe dikur namin ka. Kur s'ki mundësis, që të veda një maj, në për konta për loket të në kohën me tajna. Punojnë të kështë ka pak privatës. Po shumë shtirë se gjithë konge, për qëta fëmi gjithë konge të kam qetë mi po, dikon, e vend të vitën. Që kështë me kanë apeli ju për ata që shohin këtë video? Kisha thonë në ata që janë vullnetit mirë, me na një mu, bile për një strem, bile veç për një shpi një strem. Ka shumë me në këtë shpi ekstrem, ka shumë me. Si të mos ka boba shfoba ekstrem, si të rrëhet, dolin, këtë dolin e ushqimit që ka bojna shpesher I në ushqim. Kumë po me që ka së nëjmet. Që asë moca së zonë ma flu me prej. E ne ma shpesher ikin e thmija pitina për këta dhëtë më qëta dhe shashtrizën pitina. Si të bolë në bronë me këtë, me orë me në kutë të thuti, po lëftën të kësh në tavan. Shumë kome. A gjapeli jetë I fundit. Do apeli jam I fundit veç, kur që s'po du, pe sen s'po du, veç një sërhem të thmijve, kaqë. Për vetu në I bona gjarët e një vetë shkunë. Mos sa kum jetu e setaj. Sholla do zotit del dikush në për I zetë zotit në ata del dikush të bilet një stëremri të një kur që të s'po duhe. A petë për I grojnë kontat bërdohë që të tonë jetë më ka shku dhej që të 60 vjet I bona ata në bërdohë më nejtë. Edhe atje kënë marshojnë një qatar shpije në bërdohë në konë edhe atje. Apo, atje haqën bërdohë në tash qëtu në konë tash ku me nejtë apet veç. Që sonë dykun që I strehu e di që është e tyne, mo ty me edhe me dikë s'fëmje të të për këtë ja. Hajdin na ja u kena blini banesë. I va, zotë është për bjetë, është Allah zotë unë në manë. është Allah zotë ja vetë marrën e të mirën e. Është Allah zotë unë në manë. Bëni të përda? Bëni. është Allah zotë është për bjetë, është Allah zotë. është Allah zotë të rruzë në sminë dhe të tonë. Këtë ekipit ju, është Allah zotë është për bjetë. Allah në dy botë. Jo Rabilale me zotë ju për bjetë. Zotë është për bjetë. Pa zotë është për bjetë. Zotë është për bjetë. Zotë është për bjetë për që njërë. Zotë është për bjetë. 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 Po e sholla zotë I vetë marrën e të mirën. Histori rënqese, lot mërzije tani, lot gëzimi. Lot gëzimi, po
Ju që u bot sebeb, zoti, kur mos ju hub, na e marrëm ka të dalë familjen, edhe shkojmë të Banesa re. Banesa është 110 metrë katror. Edhe është kejt e re. Allah është për bërë, Allah aty në shikon. Allah vetë i dhe me palon bjaftë këtë mjaftu. 110 metrë katror. A pshe që jetimi s'po vuj ka gjithë. Allah ja. Po me që sholla nuk e di sa ma Allah mas pore ju është për bërë. Inshallah Allah është të atë ku e një mas shtire. Haxhi Azem, këtë duajen për ty dhe për familjen tonë, ti që na ke dhonë banesën në fush Kosovë, e na e këna zgjedh qëtë familje me adhon atë banesë. Allah ju ndërot, Allah është për bërë. Është Haxhi Azemi familje madhe në Shkup, ata na kanë dhonë banesën komplet, qërë së gjemë tua. Allah e ndërot se ato, edhe juve shëshotën e jetima. Këtu me kaqë, ku i gjetëm, ta shohim se ku piqojmë. Hajde shkëra bashkë. Hajdin, në emër tem, stafit jetima Ballkanit, edhe krejt familjes Azemi Pishkupi që ka dhonë këtë banesë, që të e në qelë. Unë për t'jep ty, e të jep ja kujt dush me qelë derë. Zotis për lepi paspori. Krejtve inshallah. Bismillah. Zotis për lepi. Okej, qëtu. Hajde, qële. Hajde. Bismillah. Hajde familja. Sallon me kuzhinë. Po zoti është për bleftë, alet. Zoti është për bleftë. Inshallah zoti ta shërën nacionin e vetë. Hajde i këshyrim do dhoma tjera që këndojna që ka qëtu. Hajde. Hajde. Zoti është për bleftë. Një dhomë gjumi qëtu. Zoti është për bleftë, bismillah. Zoti është për bleftë. Zoti është për bleftë. Hajde i këshyrim edhe një dhomë tjetër. Ndryshimi malë, a? Po, zoti është për bleftë. Në konakun e ri të familjes Tetan Darshe të Hajdin Selimin. Zoti është për bleftë. Inshallah ju mas pare zoti është për bleftë, tani pa kejti jetë se nga kam dimu për neve, zoti është për bleftë ato. Konak e ri, bëci Hajdin. Po, shumë valën di pas që më para me ndukit, si në mozë, shfarë, pa ta unë shpresat krejtë. Zoti është për bleftë, edhe e po thëmë, jo njerë për 100.000, po thëmë zoti është për bleftë. Qërështë do këbanesa? Po shumë, po qysh, po s'me i në gjenet vëdoj, zoti, ku jem konë vajnë me detaj, ku jem konë, ku jem tash, së po më da, në lëmi Allah që ka dosht, mas pori, ju kini dosht, zoti është për bleftë juve, e pasam edhe njerë, shala zoti tash e rëna djotë, e kom po televizor, ato nisma që e lemë që të pasirë të e programi, e gjithë e këtyri. Ku një ati ndimon që të e këtyri dhe e lutë që a zotë, e shala dhe neve të zoti. Më djerë më të bjerë, s'ka liku. E të që të bjerë në këtu të nësë në plejt, asë në të Kërë ka bërë mas pori hajnë me të thajë, aty kërë u pa mos të shpona, dhe dhe që së rrinë kjo gruhe me kindjotë të. Edhe kjo ka po sobër, alhamdulillah. Atje në tha se ndish vetën fajtor për krijimin e familjes në qëto kushte që e patë. Po, dhe. Unë po të thëmë tash du të me ndij vetën krenar, se ti u bon e sebep e këta u bon me banes. Po. Mas pori në po ju sebep, ju në këti po të krejtë. Zotë është për bleftë. Ju, zotë është për bleftë, këtë sofin e ju, zotë është për bleftë, të shallë në lullet të një ju që zotë të tërë. Zotë është për bleftë. Ja vlen me theksu se vlera kësaj banesës është 50.000 euro afërsisht pa mobilim. Familja që ka dhuru këtë banesë ka kërku që nga shuma përgjithshme e banesës 30.000 euro të vlerësohet banesa këtu, 20.000 të shtojmë na me gjithë mobilim, kurse 20.000 ishi tjetër, ne jem të ndërtu një shtëpi në Shkup, kanë pas shef ata
mu bo edhe shtëpia që përbohet në Shkup nga familja Haxhi Azemit në Shkup. Lista për 20.000 euro për këtë banesë do të del në publikimin e kësaj familje në shoqatën tonë dhe pastaj edhe pjesa tjetër e Haxhi Azemit me familje do të del në publikimin e familjes në Shkup. Nuk ngellet kur gjë me thonë burë për hajtë kofë se në ke bo me lëtë këtë nga mërzit e po. Për hajtë kofë. Tash, në ashtë në pret në herë në i kafe më në qitë në se. Të shpia vjetër ta thash edhe një herë më tha që jetimi po vujke. Allah i kur në ka harran. Ja, që më s'na ka harru, ja, s'na ka harru, zotit për letë.